Ini pasti kita ruang sopir. Ini prosesnya ini kini personal. Di sini kita orang bersenang senang. Untuk sini kita orang di sini orang di sama dua. Yuk sini orang ramai tekan semua. Ini yang pasti kita orang ada itu orang. Kita berjauh. Në janë ishe me emrin tim personal të kolektivit shkollës Kajtas Ramadani në Kiev mësim dhëndzve të kësoj shkollë, pjitestarëve të klasave 9.1 në Kiev, 9.2 në Stavanic edhe 9.3 në Vëpës të jurojnë përëmi në simi maturës me të shikrat më të mirat për arritje personal sim vrapshin jetësor personal dhe profesional jurojnë gjitha të mirat një generatë që mëritën respekt një generatë që në Fën krenar, shkollën tonë, ju të shërit gjitha të një dhe gjitha të sukses. Jëmë të së prashko në pjedestarë të klasarë, e si tarë në pjedo klanë të të mëndë dësni, edhe për e kalej pak fjallën që t'ju përshëndetë. Përshëndetje gjithë, se pojë, drejtori, sekretari, kolegë, 9-1, 9-2, 9-3. Jini të mrekullushëm. Këtë petë e bijë ishtë njështë në me fuënë në Ministrejnë dhe Dejtore, është nëse urime suksesi i sholla gjithë mirë atë mirë. Po, shumë, në jemi që të falenderoj dhe të përshëndes veteranin e arsimit, arsimtarin Maksut Gashi, që është prezent të mirë, që është përqenua në vitën të shkoj, dhe një falenderin të veçan për produksionin muzikor, për të studi Shqiponi, për muzikin dhe të nga gëtoj sëmë. Urime të mirë.
personat i cilja unë përshëndet gjithë dhe u të shirëm disponim dhe artista më të një sotë. Oh,
Son, son, son.